Shpallësh sërish kampion. He's the best. Too much admiration for this guy. He is the best. I love him, He is I love one him. example player. I love you, Mesa. Thank you. Fjalë mbështetëse nga bashkëtorët tu. Po, është një bashkëlojtar shumë i mirë, një shok shumë i mirë jemi. Edhe Campione! Ale, ale, ale! Campione! Campione! Festa nuk po ndalet festa. Rën. Po, ky titull Falë. Falë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Apo të lutin me qëndru, mos ka diçka të re në kënd. Jo, ende s'ka kur që janë bisedime me klubin edhe ta shohim ditët e ardhshme. Okej, sa i përket titullit, Rën, se du ndërprej disa. Po, për mu kjo titull do të thotë shumë si do të thotë edhe për këtë qytetin e Gjilanit, për klubin, për këtë bashkëlojtar tifozët e Dritës. Jam shumë i lumtur, kena punu shumë që sa vite për këtë titull dhe besoj se këtë vit na u shpërblye kjo punë, kjo sakrificë dhe jemi shumë të lumtur. Sa jem gjosa që të shohim sërish tek Drita, Rën. Kjo pjesa e kontratës. Po, kontrata mbaron tani, mirë po janë bisedime me klubin, nëse nuk do kenë ndonjë ofertë për jashtë, primar do të jetë klubi Dritës. Do të thotë në Kosovë nuk ndrohet klubi. Jo, për Kosovë se besoj se do ndrohet. Kujt ja dedikon këtë titull, Rën? Po, këtë titull ja dedikoj gjithë bashkëlojtarëve të mi, gjithë qytetit, intelektualëve, kryesisë klubit dhe familjes time. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, faleminderit. Okej. Po vazhdojmë tutje me.